Luiz I feston dilindjen e 38, Kiara e surprizon në mënyrë të këndshme, ja çfarë bëri dhurat për dilindje. Luiz Ejlli, fituesi Big Brother VIP Albania 2, po feston sot dilindjen e tij të 38, ndërsa Kiara dashur e tij ka befasuar në mënyrë interesante. Partneria e tij moderatorja Kiara Tito e ka surprizuar në një festë romantike, teksa Luiz I ka shpërndar foto në Instagram nga ambienti I dekoruar, bukur, një tort dilindje të përgatitur nga Kiara. Në një video të ndarë me mbështetësit e tyre, Kiara shihet e veshur me një fustan tërkuq, teksa këndon këngën e dilindjes së Luizit. Nuk e shpreh mirënjohjen e tij, Luizi me mbishkrimin e videos ka shkruar: "Faleminderit që ekzistoni." Në anën tjetër, Kiara ka postuar edhe një mesazh të përzemër në Instagramin e saj, duke uruar Luizin dhe duke shprehur lidhjen e tyre të qëndrueshme. Çifti gjeti dashurinë gjatë kohës që ishin në emision, dhe që nga ajo kohë ata kanë vullosur lidhjen e tyre.